Për 60 vite, sharkin e qiftelin nuk i lëshoj nga dora. Për me zërit të ti, rapsodi Islap Qeva ishte shyreti i shumë familjeve shqiptare në ditët më të gëzushme të tyre. Por të martën, 76 vjeçari ndërra jetë duke lënë kështu një pasuri të madhe të këngëve kreshnike, patriotike e lirike. Për këngëtarin e ndjer nga Llapçeva e Malisheves, familjarët kanë hapur të pame. Këta të fundit kujtojnë edhe për ditët e para kur ai nisi të merrej me muzikë. Llapçeva qyfse nga fëmijëria ka këndu me një qifteli të vogël, thunja ka bli baba, por thoj ke baba nuk ka pas dëshirë me këndu fort, dhe ke pëm hub djali, pëm shkallë, pëm bat këngëtar. Hamza i cili është vetë këngëtar, thot se vëlla i ti ishte më i veçanti nga fëmijët e familjes. Llapçeva ka qenë për një mësus, prind. E Halit Bytyqi, i cili pothuaj se në gjdo aktivitet ishte bash me isën, thot se do t'i mungoj shumë bashkëpuntori. I lumja i për veti se kalon bogasht të malë, po me atë menqurinë, me atë urtësinë ti, kalon vepra shumë mira. Që ti ngushloj familjarët, erdhi mbledhësi i folklorit e Gjemail Berisha, i cili zgjodhi një interpretim të veçantë për rapsodin tashmë të ndjerë. Sot sharkia dhe primi bashkë me telat janë nevojë, si Ferizi edhe Isa, skokse trev mozo val.